trysnia e fjalëve tuaja është më e madhe se sa nevoja që ka gjuha shqipe për to, kur ato përdoren me vend dhe pa vend, patjetër që e dëmtojnë gjuhën. Vetë të rinjtë e pranojnë ndikimin e teknologjisë tek gjuha shqipe. Shumë e kanë thuajse të pamundur të shmangin fjalët e huaja, zhargonet apo shkurtimet. Është e vërtet në fakt që është më thjesht, më komode dhe kurse më pakon që ose flet me shkurtime, me terma të reja. Teknologjia po i shkatron krejt rinin, jo vetëm gjuhën shqipe. Për përgjegjësinë e departamentit të gjuhësisë në Fakultetin e Histori Filologjisë Shezai Rokaj, kjo dukuri është qetësuese e ka zënafillën që në pranimet në degët e mësuesisë në universitete. Si zgjidhje ai sheh vlerësimin financiar të mësuesve. Të interesuar nuk janë maturantët më të mirë, por janë maturantët më të dobët. Çfarë mësuesi shpresim ne kur atë zgjedhin një brum, ta themi kështu, i maturantëve më të dobët, nga nota 6 tek nota 8. Ne duhet ta bëjmë të interesuar dhe të mirë pagueshëm si shoqëri, profesionin e mësuesit në mënyrë që të na vinë maturantët më të mirë. Rokaj është pjesë e grupit të punës për krijimin e një fjalori të ri me rreth 120.000 fjalë, që pas 4 viteve punë intensive pritet të botohet në vitin 2025. Është një sipërmarrje shumë e madhe, ku pretendohet të tërfishohet më së paku fjalësi ekzistues në fjalorat ekzistues nga 40.000 që mendohet në, ta themi, 100-120.000 fjalë. Nga gegnisha rrët 20.000 fjalë, 25, sigurisht janë shifra të prafërta. Rrët 10.000 fjalë mendohet nga teknologjia, nga fushat shkencore, dhe naturisht edhe ka dhe një gjithë përfshirje, ku mendohet rrët 2500 fjalë të jenë edhe nga trojet, ta themi, nga arbërishtja e kështu me radhë, për cilat janë ngritur grupet veçanta që po punojnë.